SPAK ka mbyllur hetime dhe ka dërguar për gjykim dosjen për Erzem Breçanin, ish shefin e krimeve Dedan Gjoni dhe 9 persona të tjerë. Cilat janë akuzat e ngritura ndaj tyre? Doris, si që kemi raportuar dhe javën e kaluar, kur Erzem Breçani u shëqyrua nga policia në basisht në arrest shtëpie dhe komunikua akuza, ne njoftuam edhe në edicionin e lajmeve se po mbylleshin hetimet sa i takon çështjes së skajt ECC, një nga hetimet e mëdha në cilat u përfshin dhe u identifikuan nga komunikimet e shpeshta 11 persona, midis tyre edhe Erzem Breçani, po gjithashtu edhe Dedan Gjoni, një ish shef i komisariatit të kombinatit, dhe nga ana tjetër edhe shumë të dyshuar të tjerë, midis tyre edhe një ish zyrtare tjetër e Interpol Tiranës, të cilët dhe po i veçoj këta tre emra për shkak të detyrave që ata mbanin dhe që SPAK i ka identifikuar se furnizonin me informacione anëtar të grupeve kriminale, të cilët nga ana tjetër identifikohen në të paktën 4 tentativa për të transportuar nga vendet e Amerikës Latine ngarkesa të konsiderueshme kokaine dhe midis tyre ngarkesa e bllokuar në Holandë në 2021-shin e përbër prej 446 kg kokainë dhe në cilën janë të identifikuar 3 shteta si autor dhe financues dhe bashkëpunëtor në trafikimin ndërkombëtar të kësaj ngarkese dhe konkretisht Ismail Zeneli, Besmir Murati dhe Realbi Breçani, ky fundit djali i zyrtarit të policisë Erzem Breçani. Nga ana tjetër është identifikuar dhe tentativa për trafikuar 69 kg kokainë pikërisht në një muaj më vonë, pasi ishte bllokuar sasia e konsiderueshme në Holandë, 69 kg kokain dhe në cilën konsiderohet si financues dhe si një nga bashkautorët e kësaj ngarkese për të sjellë në Europë është si Artan Sulejmani. Vazhdohet më tej me trafikimin e 69 kg kokain në Brazil dhe 166 kg marijuan e cila do të sillej dhe do të trafikohen në Europë përmes Spanjës dhe konsiderohen si sërish antar të këtij grupi konsiderohen persona të cilët janë me masën e grupit me masën e arrestit me burg dhe kanë akuza duke nisur nga trafiku ndërkombëtar i drogës e po ashtu grupi strukturuar kriminal. Ajo që kuptohet gjithashtu nga një detajim dhe njoftim zyrtar i prokurorisë posaçme SPAK, i cili në fakt është ka hedhur më tepër detaje nga ai njoftim i cili u kulmua në nëntor 2023 me masa sigurimi arrest në burg, shikohet gjithashtu aktiviteti i zyrtarit të policisë, i cili jep informacion të dyshuarve për të vrarë vëllezrit Nelaj, një ngjarje e cila ishte porositur nga Ismail Zeneli dhe që konsiderohet si aktivizuar në këtë supermarrje është ta si i dyshuari tjetër Bujar Ajeti. Nga ana tjetër, ka të dyshuar se takon edhe mbështetjes së Nureddin Dumanit, i cili në kohën që ishte në kërkim, ai informohet se si duhet të shmangej kontrollëve të policisë dhe çfarë duhet bënte ai, si duhet vepronte ai në mënyrë që të mos arrestohej. Pra ka një seri ngjarjesh kriminale të shtrira në kohë, por ajo që është e rëndësishme Doris përveç emrave që janë bërë publik gjatë atyre 8 muajve për shkak të zbardhjes komunikimeve në aplikacionin Sky, ka gjithashtu edhe emra të tjerë për të cilët hetimi është veçuar dhe është ndarë me atë që njihet tani më si metodika e fraksionit nga SPAK, që sa herë nuk i finalizon hetimet gjithmonë i ndan çështjen dhe vazhdon veprimet hetimore të mëtejshme që në këtë hetim Doris duhet të thonë dhe duhet theksuar se përveç palës shqiptare dhe SPAK ka patur një mbështetje të jashtëzakonshme edhe nga partnerët ndërkombëtar të drejtësisë, midis tyre edhe Eurojust, po edhe autoritetet drejtësisë të vendeve të njohura si Gjermania, Holanda, por deri edhe në Brazil dhe vendet të Amerikës Latine të cilat i kanë sjellë Shqipërisë dhe emrat të shtetasve shqiptar të vrarë gjatë përplasjes së grupeve kriminale të narkotrafikut në vendet ku ata i kanë kthyer si vende rezidenciale, sikurse vrasjet e njohura në Ekuador. Anira Uta, unë të falenderoj për këtë raportim të detajuar.